Është kthyer tashmë në traditë që në fund vit emigrantët rikthehen atje për të festuar së bashku me të afërmit. Por vitet e fundit ndodhet edhe një fenomen tjetër. Familjarët e emigrantëve udhtojnë në prag festash drejt vendeve ku ata jetojnë. Këtë ditë, përveç pasagjerëve që udhtojnë nëpërmjet portit të Durrësit, drejt vendit fqinj Italisë, janë të shumtë edhe ata që rikthehen në vend. Gjatë mëngjesit të sotëm, janë ankoruar para orës 8 në terminalin përkatës dy tregetet e linjës Bari Durrës. Qytetarë që rikthehen me dëshirën për të ikur përsëri, për të jetuar larg Shqipërisë. Ja kaluam mirë në Matera, te fëmijët. Ku festohet më bukur sipas jush, këtu apo andej? Po, sigurisht andej. Po, janë të tëra andej, kurse këtu nuk janë si andej. Çfarë mungon për shembull? Në radhë parë rrugët. Puna s'është si këtu. Në qoftë do t'ju jepej mundësia, do të jetoni andej apo do të vazhdoni? Po, pra. Po, edhe mund të ikim. Se këtu s'jetohet. Jemi të pa punë. Nëse i referohemi statistikave, numri i atyre që kanë kërkuar azil në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian është gjithmonë në rritje. Ky fenomen ka prekur sidomos të rinj. Viti 2018 është në ditët e para të tij, por me sa duket nuk e ka ndryshuar dëshirën e shqiptarëve për t'u larguar përfundimisht nga vendi.